Gjukata Vlorës ka lënë në buk 35 vjeqarin Luciano Deraj për të cilën policia zbulojnë në banesën e ti një arsenal armës dhe para gjukatës Deraj nuk ka pranuar të jap deklarime. Përgurja dyshon se këto armë të cilët ishë në banesën e ti mund të përdorë që në njare kriminale. Ma disa për e tyre, thonë hetuësit ka ndushime se janë përdorë në dy njare të fundit. Për të vërtetuar këto dyshime, policia ka dërguar për akt ekspertizë dy pri armëve të zjarrit për të parë nëse janë përdorur në ngjarje kriminale. Në disa prej armatimeve të gjetura, policia zbuloi edhe një armë sniper të sofistikuar. Po ashtu, arsenalin e armëve ishin dhe pistoleta si Sauer, municione të ndryshme dhe disa targa shqiptare dhe të huaja, e po ashtu një radio si ato të policisë prokuria dyshon se dera mund tjeti përshirë në ndonjë një si bashkëpuntor, për e cilën hetuesit po përpichen të marrë një dëshmi në lidhje me sigurimin e këtyre armëve dhe nëse janë përdorë në njare.